Amnistia penale do të kaloj javën e ardhshme në Komisionin e Ligjeve, më pas në Parlament për të votuar. Për të arritur 84 votat, ministri Ulsi Manja lat kuptohet se konsensusi do të arrihet që me pranimin e propozimeve të Partisë Demokratike. Drafti amnistis ka kaluar leximin e parë në Komisionin e Sigurisë, që është komision për dhënie mendimi. Ne do ta përmbyllim javës që vjen këtë draft në Komisionin e Ligjeve e pastaj për seancën plenare ku do duhet sigurohet konsensusi i nevojshëm i votave për 84 votash me qëllim që amnistia të kalojë dhe të zbatohet më njëherë. Sigurisht që amendamente kanë dorëzuar dhe opozita dhe deputet të opozitës. Kemi për disa nga propozimet që ka bërë opozita, kemi qasje pozitive. I pyetur për ekstradimin e figurave të rëndësishme të krimit, të cilët janë arrestuar jashtë Shqipërisë, Manja tha se proceset mund të kenë vonesa për shkak të apelimeve që bëjnë të akuzuarit në vendet e arrestimit. Kemi filluar procedurat për të gjithë personat që janë arrestuar jashtë Shqipërisë me qëllim ekstradimi. Sigurisht, do kohën e vetë, ka procedurën e vetë, sepse personat që arrestohen me qëllim ekstradimi i ankimojnë kërkesat e tyre në drejtësitë e vendeve përkatëse. Kështu që mos u çuditni që ka një kategori personash që janë arrestuar me qëllim ekstradimi që ende nuk kanë mbritur në Shqipëri. Ministri Manja shtoi se dikasteri që ai drejton do të bëjë çmos për ekstradimin e personave të rrezikshëm dhe vënien e tyre para përgjegjësisë në Shqipëri.